Litanit e gjakut të i çmueshëm të Krishtit. O Zot, ki mëshirë, o Krisht, ki mëshirë, o Zot, ki mëshirë, o Krisht, ndjena ne, o Krisht, dëgjona ne, ati prej qiellit Zot, ki mëshirë për ne, biri shpërblyes i botës Zot, ki mëshirë për ne, shpirti shenjtë Zot, ki mëshirë për ne, Trinia shenjtë, një i vetmi Zot, ki mëshirë për ne, gjaku i Krishtit, i një lindur biri i atit të amshuar, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, i fjallës se më mishruar të hyjt, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, i beslidhës së re të amshuar, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, në frikën e vdekjes, i derdhur për ne, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, që roll gjatë foshpëllimit, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, i dikuar gjatë kurrizimit me therra, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, i pikëlluar në kryq, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, shpërblimi mëkateve tona, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, e vetmja fjalë e mëkatarëve, falje e mëkatarëve, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, në sakramentin e altarit, pjellë pastrimi shpirtave, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, rrjella e mëshirës, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, mposhësi i të gjitha shpirtave të këqij, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, përforcimi i martirëve, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, forca e rrëfyesve, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, kurra e jetës së varfërave, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, zbutja atyre që vojnë, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, ngushëlluesi atyre që qajnë, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, shpresa e pendesave, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, streha atyre që po vdesin, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, paqja dhe prehja e të gjitha zemrave, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, pengu i jetës së amshuar, shpëtona ne. Gjaku i Krishtit, i denjë për çdo derë e madhështie, shpëtona ne. O qengji i hyjt, që shlyen mëkatet e botës, na fal o Zot. O qengji i hyjt, që shlyen mëkatet e botës, dëgjona ne o Zot. O qengji i hyjt, që shlyen mëkatet e botës, ki mëshirë për ne. Ti na shërbeve o Zot në gjakun tënd, dhe na bëre pjesëtarë të mbretërisë së hyjt. Të lutemi, o hyj gjithëpushtetshëm dhe i amshuar, ti e caktove në të vetmin birin tënd, për shëlbues të botës dhe dështet tëna pajtosh përmes gjakut të tij. Bëj prapu të lutemi që ashtu të nderojmë shpërblesjen e shkëlqimit tonë dhe përmes forcës së saj të jemi të mbrojtur nga të këqijat e jetës në tokë, kështu që të kemi të drejtë të gëzohemi përgjithmonë frytit të saj në qiell, në për Krishtin Zotin tonë. Amen.